Pasha Zotin, kurgjë s'po ta boj ka rreha, ça po ta boj ka fjala e mikut. Xhafer! O, Xhafer! Allah hila p'ju besona. Se mos më ju besu. Ai është i pari e ti i dyti që keni mu shku prej kësoj bote. Veç këto kohët e fundit, po bojnë vaki do gjona që nuk po është bash kollaj me i ra n'fije. Fillimisht po shkoj po këqyri çka u bo me Fejkën. Ja nisën krejt me kesh me mu, që kisha mi thonë mu? Inshallah hajrë more shok të në kjo e keshme. Qërbo. Koftë se e ki nërmen, edhe menon që ma mirë, unë nuk bona pengesë. Edhe pse e di që nuk më vejt mu hiq. Po thëm pra, Njëherë për njëherë, për neve nuk ka as bukë e as konak push në katun. Ama, çka amo Besim? Po flitet që ka qak po i plaçkitin katunart. Kush ta tha ty? E di që ki xhelozi në vit. Hajde, çka ka ndodhë? Qysh be Xhevë, ka çka ka ndodhë? Hiq ma larg se prom, midis katunit më kanë dalë dy kaçak. Lum jam që të kam. Pse po thua ashtu Feride? Pse ke dalë plumit përpara? Ti e din që Mehmeti nuk është burrë i pamarrun vesh. E di o Sadri e di. Po pej marres edhe mërzisë as kryt s'un pe çoj nalt. Çka ka ndodhë në vic? Fleni ju, fleni. Sot mu, nesër juve. Me bo mi shku naj fjalë në vesh Mehmetit. Dro ma hjek flamen hiq pa kujtu. E unë nuk kam hak as hile në këtë punë. Kam dronë mos i kanë folë shqip, ose janë shqiptarë të mashtrum ose të pagum pej dikuj. Unë e du besë pej teje. Ama tash po e shoh që ti veç po munohesh mu bo e keqe me mu. E nuk po munesh. Se shpirtin e ki të mirë. Tash na u ka bashku edhe një junak. Një gjak i postër serbi që ju rren shqiptarët ma shumë se na krejt bashkë. Pej meje ki besë sa dush mor burrë. E nuk ki nevojë kurrë as mu mshel e as me m'çu njerëz për këtë punë. Hajde tash ta lexojmë këtë fjalë shkrim për shkrim. Veç mos e ngritni shumë zonin. A? A. Mm, boga mi po do kam shku me kqyrë. Qa pa bën ai majstori me atë djalin? Gjoje ku është e ku s'është. E tani shkojmë bashkë. Po nashta ai nuk pranon me shku na dy bashkë. E more Ukë. Amoni të koftë, kurrë mo mos më kallzoj se sen është, se bash kryt po ma lodh me ty. Majstore, kisha pas qef me hi mrena me kqyr, qa ke ndryshue, prej qi arti. Na për njerëz të Ramizit e dim. E pra, jo mi hjekni qafe ata, e unë e kom u munu. Po gospodine, për sonte e kem një super plan, edhe shumë ma të zgjerum. Bravo bre Zhivko, bravo! Po shkoj p'ju thom menjëherë shokëve. Ani shko veç mos ju kallxo se çka kena me bo, ku kena me shku. Veç thuj kena me lëshu deri n'katun. Kaq. A e din more qa gjon kur të merr vesh Mehmeti? Ja, këtë njeri ymri jem nuk e pasna po. Pas kini edhe ju që më kanë plaskit kaçakta? Çka je tu thonë, Osman? Apet i kom thonë babës. Le të merr një gru. Jetës nuk i dihet. Çka po tutesh o djalë i mirë? Jo bre nuk po tutna. Zhivko, Boçko nuk është i papërvojë. Mu ka lutë sot që edhe ti me shku në këtë aksion me ta. Simas fjalëve të dëshmitarit, faji po del te djali i Qerimit. Që besa Qerimi është burrë i fortë. E pse digj nonë? E pse? Për vrasjen e djalit Mehmetit. Do të me frymu vetë serbisht. Me gjithë zemër po e baj këtë punë. E kem veç edhe këtë goditje. Kapedan, me këtë punë besoj kena me kthy fort besimin n'popull. Qato është qëllimi, jo muj. Ju sonte keni me shku në tri shpia, ata tjerët i kum çu në shpia tjera. Çka të ka qitë puna në këtë vakt ty? Çka ka me pos? Jam kaçak i molit. A bon me dit i cilës qetë je ti? Po, mëre, i qetës kapedan Ramizit.